Kam shajt që thua bastarde. Pero, për me, po shi si po vetë sensacioni. Kam pas dyshime. Që unë flisja keq për ty. Kam pas dyshime se më kërcon nervat me punën e Rozës dhe më ka ikëtrune. Po për çfarë? Se kam kalu dot, nuk e kam. Po për çfarë? Kam dalun kundra ty për Rozën? E ke këtë gjë që nëse unë për shkak të them, shikoj sa ajo ka mendimin e vet, më thumë, çfarë po bëj, justifikon? Çfarë po si për të? Jo, thjesht e injoroj më momentin. Nëse do të them edhe mendon që edhe mendon absolutisht. Po e pra, e mendon që unë jam duke të fol kundra? No. Po unë nuk ta kam vënë vulën. Po ti ti për të marrë lan vulën, po mua mos më fut në një thes, që rimango ngomale, kupton? Se mendoja që kishim raport mirë bash. Edhe momenti që mund vjen tjetra dhe më thot që kësa dhe ty t'ka fut në atë tas që do të themur. Atër që kam qenë budalash, që kam thonë fjallë të mira. E parë, gja nuk më përqen që vjen tjetra. Meru me mua. Po se s'kam qenë, po tërta t'mora unë aty. Po shumë edhe ti ma konfirmove. Ju nuk usirëm ti ma konfirmove, po më the. Kam fut edhe ty në tas, ma konfirmove. Kujnë e ti që më të thonë ajo tjetra ka qenë reale. A e kupton? Se kam superu atë justifikimin atë që gjithmonë do të thosh Roza çata çata kur hara një çaj me papame dhe nuk e besoj problemi me dikush me ty. Nuk e besoj naivitetin që do me kalu. A dhe ti bën si naive? Jo, nuk bën si naive. Unë nuk bëj fare. Ku bëj si në kur? Ça naiviteti kam treguar me ty? Hajde na tregoj çik. Zi, jo, nuk i shoh videot kështu, ti je super. Si nuk i shoh videot? Ço video? Se pash video, nuk e di kush të shkruajt me. Po pyetë Romin, mi se as shajtmin që më kishtë të bëjë ose kishtë të gjubër vetën, një më për ty. Orike, unë nuk mund kem unë dyshim. Po ti dyshim ke, po hajdi ma thua, pëse s'ma thua? Po i kënë jatë të vesës. I thënë vesën, unë nuk kam fakt për ty vesës. Fare. Po atë ka thënë një thes, gjithë femrat. Po, i në kontë të dy atë shratit. Po, du t'ashtë të Rikja, ka fut me... Roze në kishti. Gjithë femrat, po. Gjitha tha, unë veta për mu. Rike, unë t'ashtë gjitha dhe ty t'ashtë. Po. Gjive, isha këshu, isha super e fryme. Ado si mund t'jemë në një fes? Se qa shkon në këshu? Ado me ta thash për videos. Po si mund t'jemë në një fes? Si video, keve shdeja me rjurën. Që me ty kam raport që ne flasim të krevati pash, smar, të qeshim pash. Si mund t'jemë në një... Situata është kjo, situata është kjo. Unë për ty, kisha dyshime. Që flisja kesh për ty, e ke ka paske. Po këtë më thërë. Po mi pra shumë kisha, mund ketë një rritë. Ta kisha paranoja, ta dhe mua provu. Kisha paranoja, ta dhe mua provu gjithë shka me këtë video. Unë do të thoja, unë do të thoja. Edhe, në atë moment, kur e thash këtë punë. Ka ke një lodhë me këtë punë e liderit. Jo, shumë një kena më apet tjetë, i kena lera. Jo, për... I kena lera. Jo, jo, për një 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 shka. Kujtë të lera lera. Mo, ty, ty. I kere në lera, i kere unë. I kena lera, se po flasim. Po jo, për së lera, jo asë lera, asë lera me gjithë asë i gjithë. Po flasim për lider i zemë shme. Po pësim të i kere të lutëm, lërgohu, ka që. Po jo, më nuk lërgohu, pra jo, do i bina mrapa, dhe që që. Nukëm që ku flasë me nerva, jam këshu? Jo, jo. O, të mësa bojë jo, se na ma hajo para se ju. Ka thani një qka që isha në një moment shumë. Ma tha Fationi, që ka që shumë në zitu me më ta. Isha, uziva me Fationi më këtuja. Po, si që ti ku mendime të tu. Po, kjo ma boni dhe mu. Qa i bona Fationi? A dhun meta. E di si jam të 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 tjetri edhe kur e kam dhe më thënë është këshu Rike ka fa hasa po më slik me e thënë ta i, pra tërë mos e thujes atyre kujti kam fa në gjithë po ja praja ke thënë këton kam pyt, isha ty, unë isha këshu në krevat, isha me nerva isha ke pas ka sensacion dhe më thënë sensacion jote është që unë flasë keq me Rozën për ty kjo është sensacion jote po pyte Rozën që themun për dhe pys nuk kam nevoj edhe nuk interesant këshu edhe unë jam tip që krej ato idete mija me ko. Kash, kjo është, nuk është e i bit tjetërit... E pranon që e të zitu, pra. Jo, nuk e pranon që jam zitu, nuk jam zitu. Nëse një njëri ka dyshime dhe veta, është legjitimo. Pa. Kash. Do me thënë, jam me dyshim ta i thasim. Po, disa njërës kam dyshim në tu. Pra, po, do e kisha... Po, zdo i bi, o, zdo i them... Do shta nuk jemi gjithë njësoj. E di kur është zitimi. Nëse kam si qera dhe një kisha. Nëse, Rikja, është petë sot i... No, unë tjeshtë them e shumë me dyshim për ca gjyre që mund këndot. Kajsh, unë nuk është se kam datë. Po. Kjo, shumë ka si të keshë të kjo, jo.